kush është gruaja nga Lezhë me 5.2 milion euro pasuri dhe 10 apartamente. Gjykata e Lezhës ka urdhëruar bllokimin e një llogarie bankare me vlerë 5.2 milion euro. Po kështu, 7 apartamente në Lezhë dhe 3 në Tiranë janë vendosur nën sekuestro, pasi dyshohet se janë vlerë me para që ka ardhur nga aktiviteti kriminal. Pronarja gjithë kësaj pasurie është një grua. Mësohet se bëhet fjalë për 50 vjeçaren Shqipe Palaj, e cila ka një pasuri prej 5.2 milion euro dhe 10 apartamente në pronësi bashkë me një 83 vjeçar. Të dy të moshuarit nuk i justifikojnë dot shumat e konsiderueshme dhe dyshohet se emrat e tyre janë përdorur vetëm për të fshehur origjinën e parave. Për këtë arsye këto pasuri janë bllokuar nën akuzën e pastrimit të parave. Në media flitet se parat dhe apartamentet u përkasin një të afërmit të të moshuarve që jeton jashtë Shqipërisë, por emri i tij mbahet sekret. Njoftimi policisë. Në kuadër të operacionit Forca e Ligjit sekuestrohen rreth 5.2 milion euro llogari bankare dhe pasuri të palueshme të dy shtetasve. Të dyshuara të përfituara nga veprimtari kriminale. Sekuestrot janë rezultati punës hetimore të policisë së Lezhës, që ka referuar materialet procedurale mbi bazën e dyshimit të arsyeshëm për përfitimin e tyre nga veprimtaria kriminale me prokurorinë e rrethit gjyqësor Lezhë. Prokuroria ka filluar procedim penal për veprën pastrimi produkteve të veprës penale ose të veprimtarisë kriminale në ngarkim të dy shtetasve. Duke finalizuar me sekuestro të vendosur nga gjykata e shkallës së parë Lezhë me vendim të datës 23 janar 2019. Sekuestrot janë llogari bankare me vlerë totale mbi 5.2 milion euro dhe 7 apartamente.